Lozi Serpo, tragedie e një aktori unik, nga Leonard Vejsi. Çfarë mund të bënte një aktor kalibri të vriste veten? Pa qëndrueshmëri psikike, qastet e vendimarrjes mund të jenë të vështira, por po haqen të lehta, vetëm një sekund mendimi të iskajshëm dhe një sekund tjetër për ta kryer aktin. Dhe kaq, sepse askush nuk është në gjendje të të ndalë, pas kësaj mbetesh vetëm një kujtesë, për më tepër kur kjo kujtesë ka mbetur mbi celulozë të lëvizshme, që mund ta vendosësh në punë sa herë të ndjesh mall. Dhe ky është një fat që shumë të tjerë nuk e kanë. Por dhe kujtesa tek e fundit është një konvencion abstrakt. Herë merr kuptim, herë jo. Ishte e diel duke u kthyrë hëna, mes nata. Atëherë kur akrepi orës që ndan kohën duket sikur kanë ndarë dy botë të ndryshme, por që në fakt ishte njëjtë. Një krismë e mbytur armë ishte ndjerë në arsir dhe vetëm kaq, sepse terri i thellë mbyt çdo krismë klithme. Të nesërme në mëngjes, u dhe lajmi se një aktor fort i njohur i teatrit të Korçës ishte gjendur i pajet në banesën e vet. Kishte vrarë veten. Pranë trupit, ishte gjetur një çifte të cilën e mbante me leje për ditët e tij të gjuetisë, si dhe një copë letër ku ishin shkruar fjalët e tij të fundit. Ishte 13 shtatori i vitit 2010 dhe ai ishte 65 vjeç. Shumë kujt, kur i shkon në mendje Lozi Serpo, një herë shkujton së pari Kreshnik Martini. Mund të jetë roli më emblematik interpretuar prej tij. Por jo aq sa roli i kapiten Edgar, një oficer nazist pa fjalë që mbante qytetin e rrethuar në darkë dhe nëpër duar kalonte një tufë fotografish me të cilat identifikonte ata që luftonin kundër Rajhut Gjerman. Gjithsesi, ai do të fillonte karrierën filmike si Dalani tek filmi Yjet e Netëve të Gjata, por ishte dhe mësues Naimi tek filmi Shembja e Idhyve. Nuk jeni se si të më kuptoni, flasim gjuhë të ndryshme. Për shembull në Kalc sot i kapitan. E çfarë ka atje? Uri, gjakmarrje, pa drejtësi dhe pa dituri. Një kryeplak që nuk di të shkruaj. Një prift me dy fakultete që rrjep fshatarët tanë dhe u jep të huajve pasurinë tonë kombëtare. Një kapter ranodollak, ignorant. Me një zë karakteristik dhe interpretim mjeshtror. Ai është cilësuar si një aktor unik, duke u veçuar nga të tjerët. Ishte një interpretim rebele, plot sjarr. Dhe kjo u përfaqësoi më së miri dhe në rolin e komitit Ajaz Gjika tek filmi Kush vdes në këmbë. Hakmarrja të nëndez gjokse darmat. Sa më shpejt ta shtrim armikun për tokë, aq më afër e sjellim lirinë. Por ai ka dhe një rol interesant si Bexheta Lushit tek seriali televiziv i treti, që vërtet punonte në gurore me varen në dorë, por dhe rekrutonte agent për një shërbim sekret të huaj me rushfet, por dhe presion. Hëbyrazer, pse nuk përgjigjesh? Mos haro se më ke dhe një 50.000 lek borx. Ku kujton se i gjeun ato para? Atëherë mos e zgjat më, por i qevallën sipas dhaullësime. Për Lozi Serbën thuhej se të gjithë regjisorët e kishin një rol për të. Por të pak ishin ata që merrnin guximin ta ofronin. Pasi Lazi ishte tekanjoz i madh dhe dilte në shoqërim vetëm pasi kishte provuar të gjithë garderobën e kinostudios, sepse herë nuk i pëlqente xhaketa, herë pantallonat e sa më shumë këpucët. Ishte vërtet aktor me temp, edhe jashtë filmit apo skenës. Në tavolinë me smiç, shfaqte grintën e tij për gjithçka lidhje me artin që bënte. Por në interpretim ai ishte një aktor plot klas, dhe grindja e tij kishte ai shumë lezet për një aktor dimensioni. Qëllo Pjetër Mustakuqi, dhe pa u tret bora bjeshve nga kjo krismë, dhe një zjarë tjetër do të shtohet atyre të pesve që ndezi populli. Vdekje më të nderuar nuk dua. Në shkrimin e tij zyrtar, thuhet se diplomohet për aktor nga Instituti i Lartë i Arteve në vitin 1969. Nis punën në Korçë si aktor profesionist në teatrin Anton Zaku Çajupi. Karriera skenike do të niste me dramën Njolla të Murrme, por numri i roleve në skenën e teatrit dhe në ekran gjatë karrierës së tij 40 vjeçare do të arrinte në të paktën 100, nga të cilat 15 i interpretoi në kinema. Mes viteve 86-93 punon si regjisor pranë Kinostudios Shqipëria e Re. Detyrën e re nisi si asistent në filmin e Besim Kurtit, Bardhsi. Ndërsa në vitin 1991, Serbo do të realizoi skenarin dhe regjinë e filmit Kush e solli Doruntinën, bazuar mbi novelën e shkruar nga Ismail Kadare. Përveç pasionit e aktrimit dhe regjisurës, është i pasionuar edhe pas fotografisë dhe mori pjesë në konkursin Parë Kombëtar Fotografik Marubi 2003. Për meritat e tij artistike dhe për kontributin e tij të çmuar në kinematografi dhe kulturën shqiptare, Lozi Serbo u vlerësua me titullin Artisti Merituar, ndërsa Këshilli i Qarkut të Korçës e ka cilësuar në deri i qarkut. Për Lozi Serbo, thuajse prej një kohe të gjatë vuante nga depresioni kronik. Ishte kjo sëmundje që u përshkak të kryente vetvrasje në banesën ku jetonte i vetëm. Si gjithmonë, të gjitha vetvrasjet duke i një shtënë vetëm pranë zemrës. Dhe gjithçka mbaroi aty, pranë trupit të tij. U gjet vetëm arma, por edhe një letër testament ku mes të tjerash kishte shkruar: "Dua të vdes si bekim fëmiju, dhe e vdiq vërtet. Gjithkush ka të drejtë ta zgjedh vetë vdekjen e tij." Edhe pse në shumicën absolute të rasteve, ajo vjen atëherë kur ti nuk e pret.